Deka uni, o Zot. A s'kena mu më hangër, a? Jo, Lu, do du me të hangër ty. Ko Lojën. më es, ko më hangër kursana? Lojën. Te di se më don, unë të bëvus ti më don. Unë e di që ti më don mu. Unë të bëvus ti e fancy jemi. Po edhe ti unë të bëvus je fancy. Me në më djetë gabi që akon. No, unë jam me lojën tonë shumë nice, po të hu këpja. Shkoj publiku mbrapa me dje dhe pardje të kuzhina të shkoj. Po fal te kuzhina. Po fol ti prapë, se se Po tregon çka, ti. nuk jam A, ku e po se di. di ke ti. Betona në zotë në kryt vllau tam, nuk jam ku di çka je të fol, po fal. Ik maj, Po fal. ik maj, mashtruse. Mashtruse vogël. Jam pa të thonë mu në kuzhinë, kisha hangër krejt. Me pas thonë Ludo, Ludo të premten, ish dasht mi kop. Por, unë nuk ja bajt madhe, se s'jam, alo du fair play. Që unë ta kum thonë një kuptim krejt tjetër edhe jom kthy masana edhe kum thonë në loj se kum kuptu që ka mujt mu kuptu keq, se e di ku jena, e di në çfarë vendi jena, e di çka shfrytëzohet, jom kthy ekstra për me qartësu vetet se më ka ardhur edhe vetë si marre. Unë e thom, fjalia që u thonë, nuk u thonë, t'kisha hangër në loj. U konë, t'kisha hangër, masanej tim ke këshyrë mu, e ke shtu masanej në loj. Qika, fix, gati moshatar. Po, qaj se dim se si duket në publik. Përqafoje Albën se dukesh mirë në publik. Se veç publiku ekziston, nuk ekziston zemra dhe ndjesia. Si, fol një dy fjalë të mira aty, se di shumë mirë edhe që ti regjistroj publiku edhe u Eliona gjyna, po Verino, po ja takojnë gjithë Elionën. Veç mu nale më mënu, kur ta kom dhënë në ty një shej ose një diçka që unë, edhe këta që po thojnë në këtu kum afru. Çka këna fol na dy, a më ki thonë apo do, atë kum thonë këna me bo bisedë në lavanderi, a më ki thonë apo do me fol për jetën teme, të kum thonë nuk më intereson jeta jote, tash këna me bo debat, tash se po dua dhe në dosjane për rreth lojës tonë, me ki thonë. Më ki thonë. Realisht që kjo gjë kam bën më ndi shumë keq, se për një me po akuzona që une e pas në ngacmu një burr të martum, ajo është për një me një gjë e rëndë, se nuk e kum thonë kurrë mi këtu, zoti qofe, ma thepin e pa qa thonë. E di pe se si ke thonë po gëm. Se s'jo bone për me pas të shka me burrat martua, jeni normal, jo. O, Elion, bre. Për shembull që shumë qesin tash ti mu në seklet. Edhe jo di shumë sa në tjera, ju sa ma shumë nuk den, po mos u bë presion se sa nuk den. Ani dhe që të sa tash, re, nalo. Kur e kom dhënë në çdo gjë 3 muaj ditë një shej që unë e mojshta me pas diçka me një burr të martum ose me Jo, po se ke pas ku. Elion, Elion, veç një moment. Ruj si zot. A e din tendencën? Po! Edhe qa ka të keqe këtu? Se qanë, moj? Se oj, a din, a je të di çka je të po, normal që nuk jam të ndi mirë, apo si je të dhënë atëherë mos i bëj gjestes. Vetëm për shalë për të treguar këtyre që je cutie face dhe je inocente. Se cutie face, po po, ja qaj kështu qa ju ka bërë Eliona, ju Eliona sa bë do të gjëne, thjesht mos u shit për atë që nuk je, pik. Ati që dhe i sot ki zgjedh me njerëz pe kuptoj pse, se ti ko kënjeri shumë i të mërshëm. Po, unë i të mërshëm, se ti po qanë tani, di të qanë shumë bukur. Se unë jam i të mërë, po, ti në morale nuk e bën vetën, më i gërë, se të flasim banorët për ty. Ka interesu ka shumë situatë, a ishe ardhe dhe e kishe fol. Ore, unë kur qaj nuk kam kaq zë, kjo është aktore. Ju ka bërë lolo, ti je aktore mashtruse edhe lotët i ke fake. Në këtë moment ti po qanë për kompatir ti këta. Me mu nuk ta rrez në këtë mënyrë, se unë s'të besoj hiq. Ja bëri namin burri tu, ja bëri... Si, jemi njerëz, ti je një mashtruse e vogël që ke mashtruar të gjithë. Ti je mashtruse e vogël që ke mashtruar të gjithë. O, se atë qajta, ade ti turrim i 5 veta, të kapim një klip që po qanë ajo. Jo, bre, mos se na ngusht, vallaj, besom. Jo, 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 jo. Që jo a ka fut, e din gjithë. Edhe ju e dini. Po për ça i shkoni më afër, se nuk qan, po qan kot. Do që s'e nuk ju paske kap Lëndrim, që ti kum thonë edhe unë thuaj të njëjta. Për ça?